shkoj. Si pasoj reduktimeve deri në 14 orë në ditë nga ujësielës hidrodrini në Pej, në shumë lagjet e këti qyteti banorët thonë se përditshmëria është bërë padurueshme, mirë për në disa lagjet e tjera, si që është ajo fidanishte pas stacionit e trenit, disa prej konsumatorëve thanë se ujë ndohë të mungoj deri në 2 ditë. 5 minuta në kome kena qenër e qytetit. Këj qyteti ka ujë, nas kena ujë, na ndalin ka 2 ditë, provëm pej gjarëve dhe 7 me gjesë. Së nga shumë 7 me gjithë, nga shumë 5 mramje. Nga mbajtën kështë të në ditën, sët me gjithë prapë 4 sati. Për shdo ditë që kjo është, nga kam bo me nga gërdit këtë pej. Në ngjese e ujit ka 2 mëtorë dhe në 4 mëtorë gjatë ditës. Këtë problem e kena prej që 3 javë. Për ditë nuk. Më ngjese e ujit është pej 6 në bazë ditë deri 7 nesër në ngjesh nuk ka ujë. I shqetësuar te imase për mungesën e ujit pas reduktimeve të gjata në Pej, është edhe Hazir Kastrati që ka ardhur për pushimin në Kosovë. E pa pranueshme dhe pa na kuptojmë, ka reduktime, okay, po jo reduktime të ditën ose të natën. Le të bëhen reduktimet me 4-5 orë, mi po jo munal, ka 24 orë, kemi ardhur. Para një viti, edhe në kujshia, kemi arë për rrugë, dy ditë dhe dy ditë nuk kemi pasë ujë. Kjo është merë për Zotën. Një vjetë punojmë, për morën pushim, në një kur të vinë, thot, na po kthejmë pra në mëra pa filë se s'ka ujë, s'ka rrymë. Ndërsa zyra për media pranë kompanisë rajonale të ujësielësit hidrodrine në Pej, përmes një komunikate, thanë se që nga 22 korriku i këti viti, në komunën e Pejës është duke u zbatuar orari reduktimeve të ujit nga 6 orë, përkatësisht nga ora 18 deri në ora 24. Përjashtuar këtu, 22 korrikun ditën e aplikimit të orarit, kjo për shkak të rotacionit që ka ndodhur. Sipas zyrtarëve të kompanisë hidrodrini, thatësira të mëdha kanë ndikuar në rënien e sasisë në burime, e po ashtu edhe keqpërdorimet, të cilat po ndiqen pandërprer nga ona inspektorëve.